I dhe tani drejt për drejt, sepse prokuroria, sikur se ju kemi njoftuar, është në deklarat për media në lidhje me skandalin e pagave. Duke marrë si shkak dëmtimin e interesave të shtetasve dhe interesin e shtuar të publikut të gjerë në raport me ngjarjen, por edhe shqetësimin jo vetëm në rangun e detyrës funksionale që ushtrojmë si prokuror për hetimin e çdo lloj vepre penale, por edhe si qytetar për sidomos për këtë ngjarje të tillë ku të dhënat personale dhe sensitive publikohen në media, shpërndahen nëpër në WhatsApp duke cënuar kështu të drejtat e ligjshme të shtetasve, nga ana e prokurorisë kryesisht është operuar me fillimin e çështjes penale, pra hetimit, janë kryer veprimet hetimore në mënyrë intensive, janë marrë të dhënat përkatëse në të gjitha institucionet nga është menduar fillimisht dhe dyshuar se këto të dhëna kanë rrjedhur, është vjuar me sekuestrimin e servera, kompjuterave dhe të dhënave të tjera, dokumentacionit, duke arritur të konkludojmë në fazën e hetimeve paraprake me një dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova për të zbuluar jo vetëm ecurinë e ngjarjes, por dhe mekanizmin e ndodhjes së saj. Si rezultati i hetimit paraprak, kemi arritur të zbulojmë dhe të evidentojmë deri në këtë moment 4 autorë të ngjarjes, ku dy prej tyre janë punonjës në strukturat përkatëse të shtetit dhe konkretisht në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve me punonjës me detyrat specifike si punonjës IT-e, nga të cilët ka dyshime të arsyeshme të bëzuara në prova që kanë rrjedhur të dhënat personale me natyrë sensitive dhe konkretisht pagat e disa muajve. Konkretisht, mekanizmi i ngjarjes është i tillë. Specialisti i IT-s në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, e cila është e punësuar në agjencinë kombëtare të shërbimit të informacionit, pra tek AKSHI, ka duke patur aksesin në të dhënat personale që konsistojnë me pagat e disa muajve, ka hyrë duke marrë këto të dhëna personale, duke patur aksesin e të qendrës të punësuar aty, dhe këto të dhëna i ka shpërndar tek kolegu i saj, i cili ka shfrytzuar marrjen e këtyre të dhënave në mënyrë të paautorizuar prej tij, dhe ka arritur që këto të dhëna t'ja ushtrojë subjekteve private. Pra gjatë hetimit ton, kemi zbuluar që nuk kemi të bëjmë me ndërhyrje në rrjetin kompjuterik, por punonjës të caktuar kanë arritur të shpërdorojnë detyrën me veprimet e tyre, duke dhe më pas, të dhënat e siguruara si rezultati i punësimit të tyre, i kanë shitur në subjekte private. Është arritur të vijnë para përgjegjësisë penale dhe dy autorë të tjerë të dyshuar, të cilët janë përfaqësues apo më saktë punojnë në sektorin privat, dhe këto të dhëna i kanë blerë nga përfaqësuesit e institucioneve shtetërore. Prokuroria vazhdon veprimet intensive edhe në drejtim të pistave të tjera të hetimit, pasi, siç e thash më dhe më sipër, sekuestrimi i dokumentacionit apo dhe i mjeteve teknike është bërë jo vetëm në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, por dhe në institucionet të tjera, siç është edhe drejtoria e shërbimit të transportit rrugor, pasi dolën janë publikuar dhe janë bërë të mundshme të dalin në media apo të qarkullojnë në WhatsAppin e secilit prej nesh edhe të dhëna që lidhen me targat e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Duke patur parasysh faktin se një veprimtari e tillë ka disa muaj tashmë që po zhvillohet, e nisur që me çështjen e patronazhistëve, për të vijuar më tej me të dhëna personale sensitive siç janë pagat e çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë dhe për të vijuar më tej me targat apo me të dhëna të tjera që mund të bëhen të ditur, prokuroria dhe policia e shtetit janë në funksion të plot, me veprime të kryera në kohë dhe me objektivitet, në mënyrë që të vendosë për para përgjegjësisë penale cilin do person të përfshirë në një veprimtari të tillë. Pista tjetër e hetimit është për të shkuar deri në fund kësaj ngjarje, jo vetëm për persona të cilët kanë funksione shtetërore dhe kanë shfrytzuar postin e tyre për të marrë këto të dhëna, për t'i shpërndar ato, apo se në rastin konkret siç ka ndodhur për t'i shitur ato, por edhe në pistën e hetimit për ata njerëz të cilët kanë krijuar aksesin e pasis të këtyre të dhënave dhe publikimit të tyre me qëllim apo përdorimin e publikimit të tyre me çfarë do lloj qëllimi qoftë ai. Ne konkludojmë sot këtë fazë të hetimeve paraprake deri në këtë moment dhe zgjodhëm ta bëjmë me dije në një komunikim publik së bashku me kolegët tanë të policisë së shtetit, duke marrë parasysh vëmendjen, interesin dhe mbi të gjitha dëmtimin e interesave të ligjshme të publikut të gjerë. Garantojmë secilin prej qytetarëve të Republikës së Shqipërisë për një hetim objektiv, të plotë
dhe deri në fund të situatës, duke zbuluar edhe qëllimin e autorëve, të cilët kanë më tepër qëllim të përdorin të dhëna apo të shkaktojnë përdorimin e tyre për qëllime nga më të ndryshmet nëpërmjet publikimit apo dhe edhe elemente të tjera. A mund ta thoni kush janë këto subjekte private, së pari dhe së dyti, a ka një konkluzion prokuroria sa i përket qëllimit të shpërndarjes së këtyre të dhënave? Këto janë pyetjet për ju, ndërkohë për zotin Panganika kam një pyetje sa i përket situatës kriminale në kryeqytet. Ka disa ditë që ka patur sekuestrim sasive të mëdha të rënde narkotike, ka patur ngjarje të rënda siç ishte ajo Don Boskos. Zoti Panganika, a kemi autor të dyshuar të këtyre veprave penale sa i përket rasteve të vrasjeve apo të atentateve? Atëherë, grupi hetimor, të cilin gjenë rastin ta falenderoj për veprimet intensive të kryera në rang të hetimit të zhvilluar për rastin, ka qenë i devotshëm në kryerjen e veprimeve për të gjitha pistat e hetimit, duke përfshirë dhe nxjerrjen e qëllimit të publikimit të këtyre të dhënave apo le të themi më mirë pasqyrimit të këtyre të dhënave personale në rangun e përgjithshëm nëpërmjet medias apo WhatsApp-eve. Nga ana jon, deri në këto momente, është arritur të zbulohet mekanizmi i ngjarjes se si këto të dhëna të përftuara nga punonjës të cilët kanë për detyrë apo kanë funksionin e tyre që të kenë aksesin në këto të dhëna, kanë mundur të aksesojnë ato dhe kanë mundur t'i përdorin. Po ju bëjmë me dije dhe faktin e dytë që këto të dhëna nga këta punonjës janë shitur, pra ka patur punonjësit apo subjektet të cilët punojnë në sektorin privat i kanë blerë këto të dhëna personale dhe i kanë përdorur për qëllime të tjera. Në momentin e dytë që ka të bëjë me qëllimet përkatëse, prokuroria është e vendosur dhe grupi hetimor të hetoj çdo lloj individi, subjekti apo tërësinë e subjekteve të cilat ka një qëllim të caktuar për përdorimin e tyre. Deri në këtë moment ne bëjmë me dije dhe zgjodhëm ta bëjmë publike duke nxjerrë ndoshta detaje edhe pak më shumë se sa që takon rezultatit të hetimit paraprak, për vetë rëndësinë e posaçme dhe masën e gjërë të interesave dhe të drejtave të shtetasve të prekur. Ndërsa, në raport me subjektet se kush janë subjektet private, ata janë personat të cilët punojnë në fushën e përmbarimit, janë persona që punojnë me agjensi të ndryshme, të cilët këto të dhëna personale i kanë përdorur për qëllimet e tyre të punës apo dhe për qëllimet e tjera. Jemi në fazën e hetimit të mëtejshëm, jo vetëm për punonjës shtetëror të përfshirë në këtë veprimtari dhe që janë evidentuar me emra tashmë dhe të arrestuar në raport me rastin, që kanë aksesuar dhe kanë përdorur të këto të dhëna personale dhe që i kanë shitur ato, por edhe për subjekte të tjera të cilat i kanë disponuar këto të dhëna nëpërmjet këtij mekanizmi dhe i kanë përdorur apo përhapur dhe apo shpërndar ato për çfarëdo lloj qëllimi qoftë ai. Në momentin më të parë ne do jemi shumë transparent pra i sa kodi procedurës penale i lejon në rangun e ruajtjes së sekretit hetimor, sidomos me media në raport me një rast të tillë, duke patur parasysh shqetësimin e madh të çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë. Tani, për sa i përket shqetësimit, pyetjet e shqetësimit tuaj, është i drejtë. Dy muajt e fundit ne kemi patur disa ngjarje të rënda kriminale kundër personit. Unë mund të them vetëm ka që ne jemi duke punuar intensivisht për zbardhjen e këtyre ngjarjeve dhe të shohim në vijim. Faleminderit. Kur ju thoni që është shitur edhe për qëllime të tjera, do të thotë që përveç së shkaqeve të përfitimit financiar, cilat janë këto qëllime konkrete të tjera? Dhe e treta dhe në çfarë niveli shkohet me zyrtarët e implikuar në këtë çështje? Atëherë, unë shpjegova më sipër mekanizmin e ngjarjes duke shpjeguar se në rangun teknik dhe në rangun e kryerjes ekspertimeve përkatëse nga kanë dalë këto të dhëna fillimisht. Bëhet fjalë për pagat e disa muajve dhe është zbuluar që këto të dhëna kanë dalë nga
X person i punësuar në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve me rolin specialist IT-a. Më pas është ndjekur zinxhiri i ngjarjes, duke evidentuar se këto dhëna të dala si janë transmetuar të persona të tjerë dhe është zbuluar që nëpërmjet shitjes dhe blerjes së këtyre të dhënave personale dhe nga subjektet private. Kur flasim për detajet të tjera i ngelen në brëndësisë së hetimit dhe hynë në rangun e sekretit hetimor, ajo që unë dua të them dhe që gjithë grupi hetimor do të thotë në rastin konkret është që do t'i shkohet deri në fund çdo lloj subjekti të përfshirën të vrimtari, çfarë do lloj niveli qoftë ai. Unë e shpjegova më sipër që prokuroria po heton jo vetëm mekanizmin e ngjarjes, evidentimin e autorëve, personave që kanë patur aksesin, apo personave që këto të dhëna i kanë shitur të persona të tjerë, por edhe në drejtim të hetimit, të qëllimit, të përdorimit të këtyre të dhënave për efekt të shpërndarjes së tyre të përgjithshme. Pra, jemi në kuadër të hetimit të qëllimit. Për aq kohë sa ne nuk kemi një konkluzion të qëllimeve të përdorimit të tyre, nuk mund të dyshojmë të themi që kemi këtë hipotezë apo atë hipotezë. Ne flasim vetëm me bazën e një dyshimi të arsyeshëm të bazuar në prova dhe prandaj. Çdo çështje në hetim ose më saktë çdo vepër penale e ndodhur, nuk do ta quaja skandaloze, po do ta quaja një vepër penale që synon të drejtat të ligjshme të shtetasve, dhe lirinë e tyre, hyn në kuadrin e veprimtarisë tonë të përditshme për zhvillimet e hetimeve objektive, edhe ajo çështje që ne na ka kaluar për kompetencë nga prokuroria e posaçme, vjen të jetë në hetim dhe vazhdojmë hetimet intensive në raport me to. Ka dy momente në rangun e një hetimi që lidhen me faktin e grumbullimit të provave që janë krijojnë atë dyshimin e arsyeshëm dhe momenti dytë që lidhet me faktin e qëndrimit të mbajtur personalisht dhe për shkak të qëndrimit të mbajtur personalisht të secilit person të hetuar, duke qenë se hynë dhe elemente të tjerë që lidhen me privatësinë e tyre, të drejtën e tyre për të mbrojtur, nuk mund të shprehemi. Ne shprehemi për ato çfarë ne kemi konkluduar në rang të veprimeve hetimore të kryera me mjetet e kërkimit të provës për prova që kemi arritur të grumbullojmë. Ata faktin janë katër shtetë sonë ju, po a munden qytetarët shqiptarë të dinë emrat e tyre për shkak se ata kanë ditur gjithçka private të qytetarëve shqiptar tashmë të në qënë se janë të ndaluar me një urdhër ose ndoshtë edhe me vendim qytate dhe vite e ty që unë kisha me qënë se një kratë dhuri paganika atentatit të Don Bosco ajo ka quar të një piste vjedhjes bananeve dhe kokainës në Romanat apo është edhe kjo pjesë e hitimit që po kryeni. Në fakt, policia e shtetit dhe prokuroria e Tiranës për shkak të ndodhive dhe ngjarjeve të fundit ka qenë në kuadër intensiv të kryerjes së veprimeve për zbulimin e çdo lloj ngjarje të ndodhur. Ne nuk mund të flasim paraprakisht nëse kanë lidhje ngjarjet sepse nuk e kemi këtë pistë hetimi. Ju si gazetarë në terren mund të keni të dhëna të tjera të cilat nëse janë të vlefshme për hetimin jeni të mirëpritur t'i ndani ato me organin e akuzës. Në rastin më të parë që do kemi diçka konkrete për zbulimin e ngjarjeve të tilla, jo vetëm të rënda, por edhe të natyrës sensitive për sigurinë e përgjithshme të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, ne do ju bëjmë me dije duke qenë transparent prajsa kodi procedurës penale na lejon. Po për emrat e katër të arrestuarve? Duke për emrat e katër të arrestuarve janë pension funksionar publik. Kjo do ju përcillet, një komunikat për shtyp konkrete dhe seanca për masat e sigurimi normalisht është me dyert të hapura ku mund të merrni pjesë. Disa vat nuk kanë ora news. Ka të ka informacione se kur janë qenë këto në prashë, në cilën moment që është bërë publike edhe në media, pasi shumica po për falin nga ana opozitës thonë që janë përdorur edhe për fushatë zgjedhore. Unë nuk e di çfarë thon nga ana e pozitës dhe as e opozitës, ne dim çfarë themi ne me veprimet hetimore pasi kemi konkluduar në raportin e hetimit paraprak në raport me to. Nga ana jon janë hetuar të gjithë veprimtaria dhe mekanizmi nxjerrjes atyre të dhënave personale që lidhen me pagat dhe kemi konkluduar për to në kuadrin e këtij dyshimi paraprak deri tani. Për ato muaj që na janë bërë publike në qarkullim të lirë, ndoshta edhe në WhatsApp-et e secilit prej nesh. Zonja e dy, zyrtarët e arrestuar, ku janë të punësuar, pra nga marrin pagesën? Nga drejtoria e tatimeve apo nga agjencia
Komtarin e Shoqërisë Informacionit, AKSH-in, në ndryshe. Për ta sqaruar pra mekanizmin, sepse këtu jemi në fakt... Realisht janë të punësuar në Agjencinë Kombëtare të Shërbimit të Informacionit. Pa çka se ushtrojnë detyrën si punonjës në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Ja ka pasur ta persona që kanë qenë në ministra kulturore. Takime apo kush kontakte me antarë subjekteve politike. Atëherë do të jash që jeni të tetuar ju. Siç e shpjegua më sipër, prokuroria që nga data 22 dhjetor ka kryer veprime intensive me të ngjeshura në kohë dhe objektivisht. Nga ana jon janë kryer veprimet e duhura për të zbuluar autorët dhe mekanizmin e ngjarjes. Mekanizmin u prezantuam, po gjithashtu dhe autorët u bëm me dije. Për më tutje do presim hetimet në vijim. Ju faleminderit.